Ministrin e Shëndetësisë Ilir Beqaj për shpërdorim detyre në bashkëpunim, shkelje barazisë në tendera apo ankande publike dhe korrupsion pasiv i funksionarëve të lartë shtetror. Për të mësuar më shumë ne do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë tani me Klodiana Lalën. Klod, çfarë ka ndodhur me ish ministrin Beqaj? Keri për shbete sërish, Prokuroria Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, ka marrë zyrtarisht personën në hetim ish ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj dhe akuzon atë për vepën penale të shpërdorimit të detyrës kryer në bashkëpunim në lidhje me procedurat e koncesionit të sterilizimit, një koncesion me afat 10 vjeçar me vlerën e 100 milion eurove. Me kërkesë të Prokurorisë Posaçme, gjykata ka caktuar masën e sigurisë detyrim për paraqitje për ish ministrin e shëndetësisë zotin Beqaj dhe po ashtu ndalimin për të dalë jashtë vendit. Sipas urdhërimit të gjykatës, ish ministri i shëndetësisë do duhet të paraqitet përpara oficerit të byrosë kombëtare të hetimit çdo të premte në orën 15:30 minuta e po ashtu nuk mund të largohet nga territori i Republikës së Shqipërisë pa marrë autorizimin e gjykatës, për shkak se zoti Beqa mban një detyrë që i duhet të udhtojë shpesh larg vendit, pra të largohet nga Shqipëria. Po ashtu, nëse gjykata nuk jep leje, ai nuk mund të përdorë dokumentat e udhëtimit, si pasaportat apo dokumenta tjera siç janë kartat e identitetit. Nga kontakte që kemi patur me pjesëtar të grupit të hetimit, krahas lidhjeve dhe njohjeve me biznesmenin Ilir Rapa, i cili ndodhet në masën e sigurisë arrest me burg, pasi zotron 40% të koncesionit të sterilizimit, ku zoti Beqaj ka patur udhtime me të dhe kontakte të drejtë për drejta, gjatë kohës para, gjatë dhe pas lidhjes së koncesionit, pra fitimit prej tij të koncesionit të sterilizimit, prokuroria gjatë këtyre hetimeve ka konstatuar disa shkelje të tjera. Një ndër shkeljet më thelpsore që më shkonfirmua nga prokurorët ka të bëjë pikërisht me rritjen e fondit limit. Sipas hetimeve të kryera nga ana e prokurorisë së posaçme, rezulton se antarët e komisionit të vlerësimit të ofertave gjatë kohës që kanë bërë për llogaritjen për koncesionin e sterilizimit kanë rritur drastikisht fondit limit dhe sipas prokurorëve do duhet që ish ministri i shëndetësisë zoti Beqaj do duhet ta kishte konstatuar këtë gjë. Për këtë arsye, edhe për shkak të njohjeve dhe lidhjeve që ka patur me biznesmenin Rapaj, zoti Beqaj dyshohet për veprën penale të shpërdorimit të detyrës kryer në bashkëpunim me antarët e komisionit të vlerësimit të ofertave, ku njëri prej tyre dhe më kryesori është ish zëvendës ministri i shëndetësisë Klodian Repa, i cili aktualisht ndodhet në masën e arrestit me burg dhe duhet theksuar që Klodian Repa i kishte njohje dhe lidhje shumë të vjetra dhe direkte me biznesmenin Ilir Rapa, i cili ka përfituar 40% të koncesionit të sterilizimit me kompaninë e tij, sepse kompania koncesionare është Sani Service, por zoti Rapaj përmes kompanisë së tij zotëron 40% të këtij koncesioni. Nga ana tjetër duhet theksuar se janë gjetur edhe shkelje të tjera sa i përket procedurës, por tashmë sipas ligjit zoti Beqaj pritet që të dalë në seancën e marrjes në pyetje, aty ku gjykata do t'i komunikojë masën e sigurisë. Duhet sqaruar po ashtu që Ilir Beqaj është pyetur gjatë hetimeve në lidhje me këtë çështje për shkak se hetimet për koncesionin e sterilizimit kanë zgjatur 4 vite. Gjykata kishte urdhëruar së fundmi në momentin që taktoi masat e sigurisë për Rapaj dhe Klodian Repaj që Ilir Beqaj të merren në përgjegjësi penale. Tashmë kjo ka ndodhur, por gjithashtu po vijon edhe hetimi pasuror për ish ministrin e shëndetësisë. Përse nuk u hetua kur gjyqtari e kërkoi Ilir Beqaj? Ju e përmendët, ka qenë dosja e parë që është regjistruar në SPAK kjo e sterilizimit. Përse u desh kaq shumë kohë për të marrë Ilir Beqaj si pandehur? Atëherë, vendimi i gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar që urdhëroi prokurorin ose më saktë orientoi, sepse nuk ishte urdhërim të hetonte ish ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj, konsiderohej një shuplak që gjykata i dha SPAK për cilësinë e hetimeve në lidhje me këtë çështje. Duhet theksuar që dëshuese kur po mbusheshin 4 vite nga hetimet, prokuroria e posaçme kërkoi masa sigurie arrest me burg për Ilir Rapajn dhe Klodian Riepajn, dy masa të tjera arrest në shtëpi, ndërkohë 4 masa të tjera të antarëve të komisionit të vlerësimit të ofertave detyrim për paraqitje. Në atë kohë, në fakt, duke qenë se ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj mbeti i jashtë rrethit të personave nën hetim apo të personave të dyshuar, patjetër që pati jo vetëm një diskutim të madh në opinionin publik, por edhe çfarë tërhoqi vëmendjen ishte fakti se gjyqtari i hetimeve paraprake kishte konstatuar që në dosjen hetimore që kishte përpara, prokuroria nuk ishte parë si duhet ose nuk ishte vlerësuar si duhet
fakte dhe provat që mund të ngarkonin me përgjegjësi penale ish-ministrin e shëndetësisë për këtë arsye, duke mos patur bazë ligjore që ta urdhëronte SPAK për ta marrë të pandehur apo nën hetim, gjykata e orientoi prokurorinë e posaçme që të kryente hetime edhe më të thelluara për ish-ministrin e shëndetësisë dhe të kryente hetim pasuror për të, për të parë nëse qëndronin veprat penale për të cilat ishte kallëzuar fillimisht, sepse sikurse ju e lexuat në hyrje, fillimisht prokuroria nisi hetimet për disa vepra penale përfshir edhe veprën e korrupsionit, por në finale të gjithë personat nën hetim deri më tani kanë vetëm veprat penale të shpërdorimit të detyrës dhe falsifikimit të dokumentave në rastin e njërit prej pandehuve dhe mashtrim ka Ilir, pra biznesmeni Ilir Rapaj. Në momentin që gjykata bëri këtë orientim, SPAK nuk kishte nga të lëviste, nëse mund ta them, mund ta perifrazoj kështu, ishte i detyruar të hetonte ish-ministrin dhe gjatë rishletimit të dosjes hetimore janë gjetur tashmë element të veprës penale shpërdorimi detyrës kryer në bashkëpunim dhe Ilir Beçaj tashmë është një person jo vetëm në hetim, por me mas ndaluese siç është detyrimi për paraqitje dhe ndalimi për të dalë jashtë vendit, ndërkohë që gjykata pati urdhëruar të hetoj edhe roli ish-ministrit të financave Shkëlqim Sani, i cili u pyet, por deri më tani prokuroria e posaçme nuk ka kërkuar një mas për zotin Sani dhe rezulton me sa duket që nuk ka gjetur element veprës penale, sepse do duhet sipas ligjit të shkonin të dy rastet me një kërkesë të posaçme. Megjithatë, nuk mund të zhvillohemi në lidhje me këtë pikë sepse nuk mund të parashikojmë se çfarë mund të bëjë në të ardhmen prokuroria e posaçme. Çështja është, ajo çfarë duhet evident dhe unë do të apërmbyll të gjithë raportimin, ka të bëj pikërisht për rastet e tjera ose standardit e dyfishta që janë ndjekur në rastin konkret. Po të kemi parasysh për shumicën dërmuese të zyrtarve të cilët janë në veprën penale të shpërdorimit të detyrës, prokuroria e posaçme dhe gjykata kanë mbajtur qëndrimin për t'i dërguar në masën e arrestit me burg. Për shembull, kemi ish-kryetarin e bashkisë së Durrësit Vanjush Dako, i cili për të njëjtën vepër penale mbahet në masën e arrestit në burg, apo ish zyrtar të tjerë, të cilët janë dërguar në masë drastike, po nga ana tjetër zoti Beçaj është në masë të lehtë, pra alternative siç është detyrimi për paraqitje dhe ndalimi për të dalë jashtë vendit. Por në fakt kemi nga ana tjetër edhe ish kryeministrin Berisha, i cili edhe pse dyshohet për korrupsion, është në masën e detyrimit për paraqitje dhe ndalimit për të dalë jashtë vendit. Është qartë, Klod. Kisha edhe një pyetje të fundit, në fakt lidhur me kontratën e cila u zhduk nga arkivat. Ishte edhe një episod i tillë gjatë hetimeve. Çfarë ndodhi më pas? E gjeti SPAK? Prokuroria e posaçme ka deklaruar që kontrata originale e lidhur mes kompanisë Sani Service dhe Ministrisë së Shëndetësisë për koncesionin 100 milionësh të sterilizimit nuk është gjetur në arkivën e Ministrisë së Shëndetësisë, por nga ana tjetër, pas një interesimi të News 24, ku ne kërkuam informacion në rrugë zyrtare, prokuroria sqaroi që këtë dokument original, i cili prodhohej në disa kopje ku dërgohej e mbante jo vetëm kompania, por edhe institucione të tjera, është siguruar dhe është sekuestruar në cilësinë e provës materiale në këto institucione të tjera, por edhe sot që ne flasim, kontrata originale në Ministrinë e Shëndetësisë nuk është gjetur. Nëse ka ose jo një hetim penal, edhe pse ne kemi bërë këtë pyetje për zyrtarë të cilët nuk kanë qenë të kujdesshëm, të paaft apo e kanë zhdukur qëllimisht, nuk kemi marrë ende një përgjigje nga ana e prokurorisë. Por në fakt, duhet theksuar që ky është një detaj skandalos, nëse mund ta them kështu, që një dokument vlera e të cilit kushton 100 milionë euro të mos gjendet në arkivat e Ministrisë së Shëndetësisë, sepse kjo tregon mënyrën skandalozen se si funksionojnë institucionet shtetërore. Megjithatë, duhet ta theksoj dhe saktësoj që për shkak se kontrata është hidhur në disa kopje originale, është sekuestruar në institucione të tjera ku ajo dërgohet, siç është Ministria e Financave apo kompania, dhe disponohet aktualisht nga ana e prokurorisë së posaçme. Është qartë. Mirë, Klodina Lala, faleminderit për gjitha informacionet që ndave me ne. Faleminderit juve.